Politika e jashtme. Mirëmbrëma zotë Gjakaliu, faleminderit shumë që jeni sonte bashkë me ne në edicionin special. Mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Unë paralajmëroj që do të flasim pak për gjitha këto zhvillimet e fundit politike, kur përmendim zhvillimet e fundit, si i shihni raportet në mes të Kosovës dhe Gjermanisë në këtë vazhdim e zhvillimeve të shumta politike që ka pasur në Kosovë dhe reagimeve të shumta po ashtu ndërkombëtare që kanë ardhur përfshirë edhe shtetin ku ju keni shërbyer si ambasadori i Kosovës. Po, faleminderit shumë për ftesën, me kënaqësi mund të flasim për raportet Kosovë-Gjermani, me që Gjermania njëhet si mik shumë i madh dhe i mirë i Kosovës. Për kraja që ka dhënë Gjermania, themi qështë nga vitet 90-a, sidomos gjatë pjesës luftës, ndimat e ndryshme, intervenimi mandej edhe ushtarak për herë të parë i Bundeswehr Gjerman, dhe natyrisht programet e ndryshme zhvillimore pas formimit qeverisë që nga viti 2008, ku Gjermania përkroh Kosovën edhe në aspektin e programeve ndryshme si në pjesën e zhvillimit ekonomik, procesin arsimor dhe proceset tjera, kemi natyrisht shumë për të folën në këtë drejtim. Nëse flasëm për periudhën e fundit ose vitet e fundit, unë kam pas një privilegj shumë të madhë si i rritur në shtetin Gjerman dhe mandej fati që të shërbej edhe si diplomat ose ambasador i Republikës Kosovës në Republikën Federale të Gjermanisë për 6 vite, që t'jem pjesë të disa proceseve të rëndësishme edhe politike, po naturisht edhe ekonomike. Gjermania edhe njëherë, po thëmë, është mbështetja kryesor e pavarësisë të Kosovës, është mbështetja edhe proceseve të ndryshme në aspektin e integrimit të Kosovës në institucionet ndryshme ndërkombëtare, dhe ka japë gjdo herë maksimumin që Kosova të avancoj në drejtim të integrimeve euro-atlantike, po edhe integrimeve europiane, dhe naturisht është një shtet i cili do të përkrojë Kosovën dhe më tutje. Pra, në këtë frym dhe vazhden e asaj të qenit aliati vazhdueshëm, një ndër krye aliatët që Kosova ka, dhe përkrojën e vazhdueshme që i ka dhënë Kosovës, duhet parë, zoti Gjakaliu, edhe këto reagimet e fundit që kanë ardhur. Kemi pasur edhe reagimin e fundit të Jorn Rode, i cili ka dalë kundër hapjes së urës së Ibrit në këtë pikë, madje ai ka bërë edhe disa herë rishpërndarjen e postimeve si atë të zëvendës sekretarit të NATO-s Rug, duke mbështetur kështu këtë qëndrim që ura e Ibrit në këtë moment nuk duhet të hapet për shkak të çështjeve të sigurisë, dhe se kjo që duhet të diskutohet me aliatët. Pra, duhet parë në këtë frymë edhe reagimin e fundit të Jorn Rode, ambasadori i Gjermanisë në Kosovë. Natyrisht, Gjermania është pjesë e Bashkimit Evropian dhe luan një rol kyç në vendimorin e Bashkimit Evropian. Dhe çdo herë është në koordinim me 27 shtetet të Bashkimit Evropian në kuadrët të ambasadori Gjermani cili përfaqëson shtetin, natyrisht ekziston edhe forumi i Quintit i 5 vendeve të Bashkimit Evropian që dalin me deklarata të përbashkëta dhe deklarata të qarta. Prandaj pavarësisht këtyre deklaratave apo interpretimeve, domethënë të ndryshme, prapse prap Gjermania është mbështetës kryesor i Kosovës dhe shtetit, shtetformimit të Kosovës. Te proceset e ndryshme natyrisht të vendimarrjes të qeverisë së Republikës Kosovës mund të ketë edhe reagimet të ndryshme të Bashkimit Evropian. Dihet që ky proces i hapjes apo mos hapjes së urës është i proces i cili neve na përcjell që nga vitet 99-ta. Është një proces mjaft i ndërlikuar dhe shpresoj që këto proceset jenë të koordinuara jo vetëm Bashkimin Evropian, po edhe me aliatët tonë nga qeveria jonë, sepse ne pa mbështetjen e tyre natyrisht nuk do të ishim aty ku kemi arritë sot dhe nuk do të jemi ndoshta në një rrugë më të shpejtë avancimit pa përkrahjen e të gjitha aliatëve. Prandaj mendoj që këto janë koordinime të Bashkimit Evropian, ku natyrisht Gjermania është pjesë. Por nëse janë koordinime brenda shteteve të Bashkimit Evropian, a mund të konsiderohet se ka koordinim aktualisht me Servisë Kosovës dhe BE-s, pastaj edhe Gjermanisë? Unë shpresoj se po, natyrisht tani nuk jam në atë procesin e rrjedhjes.